Veshja e tij nuk është e zakonshme. E i till është edhe sportit i cilin ambasadori Britanisë së Madhe Ruari O'Connell po e shikon. Ai në cilësinë e presidentit të Federatës së Rugby të Kosovës të dielën mori pjesë në turneun e mini rugby që u zhvillua në kryeqytet. Numri 1 i këtij sporti në vend tha se për qëllim ka promovimin e kësaj loje ekipore. Ka kosovar, shqiptar, edhe serb prej Kosovës që luajnë në diasporë dhe jashtë vendit. Edhe shpresojmë që do të popularizojmë sportin e rugbyt këtu edhe në Kosovë. O'Connell tha i bindur se ky lloj sporti është tamam për kosovarët. Rugby nuk është për ata që mungojnë trimërinë. Edhe nuk mungon trimërinë në Kosovë. Këtë e di, shumë fort mirë. Por sa a bëri trimëri edhe presidenti Hashim Thaçi kur të shtunën shkoi në veri, nuk dihet, pasi britaniku, kur ka sport nuk flet për politikë. Me fanerkën e rugbyt nuk komentoj politikën. Për të parë nga afër këtë aktivitet sportiv, aty u pa edhe ministri i sportit. Se është një sport i veçantë në Kosovë, e thonë edhe protagonistët e kësaj loje. Besojmë që me kalimin e kohës, rugby do të krijojë edhe të zhvillojë një sport mjaft rëndësishëm në Kosovë. Si organizim i rrallë në Kosovë, po u pëlqen edhe atyre që të dielën erdhën për të shikuar. Rugby, tash më thonë që sporti joni nacional i vjetër, jo, po sport interesant. Gjatë të dielës u zhvilluan përballi nga kategoria e meshkujve, femrave dhe fëmijëve, vetëm një ditë pas themelimit të Federatës së Rugbit në Kosovë.